kur mbrapa vetëm përpara, duhet shohim gjithmonë përpara, por un gjithmonë kam atë dilemën time, pikpyetjen time që sado duhet shohim përpara, por duhet më pas edhe një nga mbrapa se problemi është duhet mbrojnë edhe nga mbrapa. Mund të ndryshojnë gjunjë, pastaj një jetë për tokë do... dhe normal duhet njërin që të marr. Jo, dajë po, e forta fare është para se nxjerrësh tekstin, duhet t'i themi të gjithëve që na ndjekin që teksti është shkruar nga dora Edi Ramës vetë, artisti, artisti. Oh, edhe Rion Vilje? Tesedia. Edi Rama. Po çfarë pjesë ka Edi Rama ka shkruajt fjalët, kurse Rion Vilje pas firmat. Mo. Pa. Pse i qan, ë? I qan atë. Mo. Po ishte lart, madje disa pjesë janë regjistruar që në banjo, edhe i kanë marrë me kështu më dha. E ke parasysh që kanë marrë atë teatrin aty ku ai ha, fle, pi, bo të gjitha, kanë marrë atë Robin o vlla me incizuar atje më bura. Kuptonte se ç'a Robi është ai, është perfeksionist. I gjë do i do gjona detaje më bur, detaje. Po është detaj pi, është edhe original. I do natyralit. Natyral, original. Ja, jo me si quhen ato më bur që bën me kompjutera kështu me efekte me incizime. Pesi brohorisin njerëzit aty, pesi si brohorisin gjithë në korë, vetëm përpara. Kishin dirigent mora vesh. Po imagjino ai sa ai perfeksion komplet, kudo ishte perfeksion, ishte çdo gjë. Dirigent kishte lënë atë, kishte lënë Beçaj. Dirigent Beçaj se është i gjatë, prandaj mesazh të dy. E ka për mulon nga fillimi deri në fund, ai mulon shumë i shikim direkt. Edhe dorën madje çon deri në fund.